Vetëm pak orë pasi u raportua se agjencitë inteligjente ruse kanë materiale kompromentuese për presidentin e zgjedhur amerikan Donald Trump, lideri i arqëm i Shtëpisë së Bardhë mohoi gjithçka duke u shprehur se mediat amerikane po vijojnë me gjuetinë e tyre të shtrigave. Trump e bëri të ditur qëndrimin e tij përmes një postimi në rrjetin social Twitter ku shkroi se bëhet fjalë për një lajm falc dhe të pavërtet. Më herët mediat amerikane, duke cituar burime konfidenciale, deklaruan se agjencitë ruse të inteligjencës posedojnë materiale që mund të dëmtojnë rënd figurën e presidentit të 45 të Shteteve të Bashkuara. Sipas tyre, kjo i është komunikuar dhe vetë republikanit nga ekspertët amerikanë gjatë takimit që Trump zhvilloi me përfaqësuesit më të lartë të inteligjencës në SBA. Gjithmonë duke i referuar këtyre burimeve, agjentët amerikanë i kanë prezantuar miliarderit disa materiale të klasifikuara në lidhje me këtë çështje. Lajmet që qarkullojnë së fundmi kanë thelluar edhe më shumë debatin për sa i përket marrëdhënieve të Trump me Rusinë. Republikani është shprehur se Shtëpia e Bardhë në ndërtimin e tij do të ridimensionojë marrëdhëniet me Moskën dhe do të bashkëpunojë për të zgjidhur një sër problemesh madhore që ka sot bota. Gjithashtu inteligjenca amerikane përmes një materiali të detajuar pretendon se qeveria ruse ka urdhëruar sulme kibernetike për të ndërhyrë në procesin zgjedhor të Shteteve të Bashkuara, duke dëmtuar fushatën e ish-sekretares së shtetit Hillary Clinton me qëllimin për të favorizuar Donald Trumpin. Megjithatë, këto akuza janë hedhur poshtë si nga miliarderi ashtu dhe nga presidenti rus Vladimir Putin, që është shprehur se çdo akuzë është e pabazë.